Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi bashk në kuadër të këtij edicioni të javës në 30 minuta. Me të nisur viti 2023, presioni pritet që të vazhdojë mbi palët që sa më shpejt të arrijë deri te një marrëveshje finale Kosovë-Serbi. Për këtë arsye, emisari i kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe ai presidentit francez Emmanuel Macron pritet të jenë në Prishtinë e Beograd. E situata në pjesën veriore të Kosovës tashmë është stabile pas heqjes së barikadave që kishin vendosur qytetarët serb të asaj pjese. Megjithatë, po konsiderohet se pa ujdi finale me Serbinë, situata mund të marrë kthesë shpejt. Ndërkaq, krejt në fund, ne do ndjekim disa rrëfime mjaft interesante të përgatitura nga kolegët e deskut informativ. E gjatë januarit, vendit ton pritet ta vizitojnë dy emisarët evropian Jens Plotner dhe Emmanuel Bonet. Ata pritet të jenë edhe në Beograd me synim të parafrimit të qëndrimeve të paleve për kitazi me planin e njohur si Gjermano-Francez. Këto vizita po shihet se do të ofrojnë mundësin që marci programuar nga dërkomtarët si afat për arritjen e marveshjes të jeti më të shumë. Me çdo fillim vit për gjatë dekadës së fundit është bërë zakon të thuhet se ky vit është vit i dialogut. Njëjtë po thuhet edhe për vitin në të cilin kemi hyrë. Madje viti 2023 po cilësohet edhe si vit ku përfundimisht Kosova dhe Serbia do të arrijnë një marrëveshje. Për dallim nga e kaluara, si vit palët kanë një platformë për dialogun që njihet ndryshe edhe si plani franco-gjerman dhe po ashtu për herë të parë që nga fillimi i dialogut kanë edhe afatet kohore për arritjen e marrëveshjes. Jens Plytner, këshiltar i kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe Emmanuel Bon, këshiltar i presidentit francez Emmanuel Macron, të cilët sollën planin franco-gjerman, gjatë muajt janar do të vizitojnë sërish Kosovën dhe Serbin për të shtyrë palët drejt avancimit në dokumentin që tani përkrahet edhe nga 27 vendet e bashkimit evropian. Po ashtu është bërë ditur se së bashku me ta, i pranishëm do të jetë edhe emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Këtë vizitë të emisarëve ndërkombëtar, gjatë ditëve të fundit të vitit që lan pas, e kanë konfirmuar edhe krerët e institucioneve, si në Kosovë ashtu edhe në Serbi. E njohësi i çështjeve politike Fidan Ukaj thotë se pret që presioni ndërkombëtar të mundësoj arritjen e një marrëveshje në muajin mars. Koha e përcaktume në muajin mars që tjetë një marrëveshje finale, sigurisht se ata shpresojnë që kjo kohë tjetë edhe koha kur do të arrihet kjo marrëveshje. Edhe ne besojmë se me një dinamik të shtume të bashkisë ndërkombëtare pas propozimeve të ardhura nga bashkia ndërkombëtare ose thonë ma mirë nga projekti franco-gjerman, besojmë dhe shpresojmë që muaj mars do tjetë muaj i arritjes së kësaj marrëveshje finale. Në fillim të muajit dhjetor, Kosova dhe Serbia kanë pranuar versionin e ri të planit franco-gjerman dhe mbi bazën e tij, këtë muaj do të dërgojnë qëndrimet e tyre drejt bashkimit evropian. E ky vit në cilin kemi hyrë po parashihet se do t'jetë vit në të cilin presionin ndërkombëtar do të rritet për arritje të marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Analistët politik parashikojnë presion më të madh ndaj palëve, sidomos nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Heqja e barrikadave dhe normalizimi situatës në veri të vendit po shihet si mundësi që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ulin sa më parë dy palët në tavolinën e dialogut për të gjetur një zgjidhje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Marsi është përmendur si muaji që mund të ketë marrëveshje bazuar në planin franco-gjerman. Për Gazmir Racin, presioni ndërkombëtar do të rritet si ndaj Kosovës po ashtu edhe ndaj Serbisë. Viti 2023 është viti ku duhet ta kemi marrëveshjen e arritur në mes të palëve, sepse edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rekomanduar që mbrenda mandatit të parë të presidentit Biden të zgjidhet problemi mes Kosovës dhe Serbisë. Njësoj mendon edhe Visari Miri, madje ky thekson se kësaj radhe zgjidhja nuk do të mbahet pezull mes palëve. Kërkesat dhe intensiteti i dialogut do të shtohet, sepse qartazi tash e kemi një involvim shumë më të madh të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe si po shihet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë i vetmi vend ose fuqi e cila mund të arrijë një zgjidhje të
çështjes ose të marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Por zëvendës ministri i punëve të jashtme Kreshnik Ahmeti po shpreson që Beogradi të jetë më konstruktiv në vazhdim të dialogut. Ai ka një kërkesë edhe për palën ndërkombëtare. Dhe shpresojmë që do të kemi një çështje më konstruktive edhe nga Beogradi në dialog. Po gjithashtu edhe një qasje tjetër nga Bashkimi Evropian dhe vendet e tjera përëndimore, ku nuk luhet me këtë kartën e neutralitetit në situata ku është e qarë se kush është fajtori. Takimet mes Kryeministrit Kurti dhe Presidentit të Serbisë në Bruxelles u pezulluan pas situatës e krijuar në katër komunat veriore. Barrikadimi që u krijuan nga grupet të caktuara atje e bën qeveriu të jetë i bllokuar për 20 ditë. Heqja atyre u bë pas lirimit të ish-policit Dejan Pantiç, i cili u dërgua në arrest shtëpiak. Pas një periudhe krizash në Mitrovicën e Veriut, tani situata duket më e qetë. Megjithatë, frika ekziston se tensionet mund të përshkallëzojnë sërish situatën, prandaj dhe po kërkohet fokus më i madh nga komuniteti ndërkombëtar që të arrihet një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë gjatë pranverës. Për gjatë muajit dhjetor, situata ishte shumë e tensionuar në Mitrovicën e Veriut. Shqiptarët dhe serbët që jetojnë në pjesën veriore të vendit kaluan periudha të vështira. Ndërsa sot situata duket krejtësisht ndryshe, e banorët po i shijojnë ditët me diell në sheshin kryesor të quajtur Car Lazar, por Miodrag Milliçeveç nga shoqëria civile është shprehur i shqetësuar me krizat e vazhdueshme që po ndodhin në Mitrovicën e Veriut. Prandaj ai po shpreh skeptik se do të arrihet një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë gjatë pranverës. Me vjen mirë që tani kemi një situatë më të qetë, por fatkeqësisht nuk e di se sa do të zgjasë, duke parë se çfarë krize ishte ditë më parë, unë mbetem skeptik sa do të arrihet një marrëveshje mes paleve gjatë pranverës. Tani takon komunitetit ndërkombëtar që të bëjë një punë serioze dhe përmes diplomacisë të bind palet që të ulen në tavolinën e bisedimeve. Banorët serb ndjehen disi të zhgënjur për shkak se disa nga kërkesat e tyre nuk po zbatohen. Po e përsëris edhe një herë, duhet shumë më shumë për kushtim nga komuniteti ndërkombëtar që të evitohen krizat të tilla në të ardhmen. Por më optimist po shprehet zëvendës kryesuesi i kuvendit komunal në Mitrovicën e Veriut, Skënder Sadiku. Pavarësisht tensioneve të larta mes dyja shteteve, Sadiku beson se palët janë afër një marrëveshje. Tutje, Sadiku thotë se janë qytetarë të thjeshtë ata që po dëmtohen më së shumti nga këto situata. Në 5 kilometra katror këtë qytet ka përjetuar gjithçka. E them kushtimisht nëse mirë referencë, çysh ka qenë qyteti tash është mirë. Edhe kjo është këtu janë gjendje shumë më afër normalit se sa abnormalitetit. Tensionet janë, po edhe këto tensione vijnë si refleks të është jemi kushtimisht themi me atë termin sportiv, jemi afër finales, edhe jemi afër për ndaj marrëveshjes. Të gjithë janë të lodhur. Po flas për kondit qytetar. Qytetarët normal janë të lodhur shifne edhe pasqyrën këto rritën fëmijë. Këtu janë pleç, këtu me këto tensione është duke u atakuar e armë këtyre fëmijëve. Ndërkaq disa qytetarë serb kanë paralajmëruar protestë të ënën kundër partisë Lista Serbe. Protesta është e caktuar për në ora 12 në qendër të pjesës veriore të Mitrovicës. E në janar të këti viti, pritet që zyrtarët e policisë Kosovës të pajisen me kamera trupore. Kjo po mirë pritet nga njohësit e fushës, me gjithatë ky furnizim nuk do të bëhet për të gjithë zyrtarët policor, por vetëm për njërësit të caktuara. Gjatë vitit 2023 këtyre policëve do t'i ushtohet edhe një tjetër pajisje, kamerat e trupit. Ujdia për këtë është arritur në shtator të vitit të kaluar mes ushtruesit të detyrës së drejtorit të policisë Femi Hoti dhe drejtoreshës në zyrën për çështje ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatim të ligjit Tamra Grej. Me këto kamera të cilat janë donacion, sipas burimeve të TV1, zyrtarët policorë të Kosovës do të pajisen në muajin janar. E kjo është mirëpritur nga ish-drejtori i këtij institucioni Rashid Çalaj. Ai në një prononcim për televizionin thotë se këto kamerat do të ndikojnë që policët mos t'i kalojnë kompetencat e tyre. Këto kamerat do të ndihmojnë që ata të jenë më të kujdesshëm dhe mos t'i kalojnë të kompetencat e tyre, dërsa në anën tjetër do të ndihmojnë shumë në dokumentimin e veprave të ndryshme penale që i bëjnë qytetarët, qoftë në trafik, qoftë në raste të tjera që ballafaqohet policia. Çalaj tregon se në çfarë njësish policore do të ketë këso lloj kamerash. Këto kishtë me qërë mirë që t'jenë, se t'a ketë si cili polic, mirë po koste e shumë e lartë. Unë e di që
është një pilot projekt që vetëm një numër i policëve fillimisht do të jetë nëse zgaboj trafiku në Prishtinë, nëse nuk gaboj, çto ka qenë plani atëherë nëse nuk ka ndryshuar, mirë po gradualisht pastaj do ta kemi gjithë policë të policisë Kosovës. Këtë projekt po e mirë pret edhe eksperti i sigurisë Hysen Gecaj, pasi siç thot ai, përmes këtyre kamerave do të rritet transparente. Madje ai përmend edhe shembuj nga shtetet e ndryshme që përdorin këtë praktikë. Kjo praktikë nuk është diçka e re, në përëndim është praktikë e njohur, kështu që ne nuk kemi edhe shumë se çka të hulumtojmë se a duhet apo nuk duhet, është të rëgu si praktikë sukseshme, bile në SBA tani po shkohet ka ajo që edhe në revolët e ty në të vendosin kamerat në mënyrë që të shifet dhe primi policit në raste konkrete. Për këtë projekt është shkruar edhe në revistën vjetore të Inspektoratit Policor të Kosovës. Zëdhënësi Arber Beka ka potencuar se në një vend ku besueshmëria në polici është e lartë, vendosja e kamerave trupore mund të shihet si mjet që ndikon në fuqizimin e profesionalizmit. Mediumi ka kontaktuar policin për informacion e lidhur me këtë çështje, por për shkak se projekti është në proces, PK nuk ka kthyer përgjigje. Ndryshe, gjatë vitit të kaluar subjekti hetimit të IPK-s kanë qenë 274 punonjës policor, në ndyshimi se kanë krye vepra penale. E përderisa Kosova po synon të bëjë regjistrimin e popullsisë, një numër i madh i punëtorëve po largohen nga vendi. Profesionist nga fusha IT-s, shëndetësisë e sigurisë janë duke lëshuar vendin për shkak të kushteve të punës, andaj largimi tyre po shpërfaq mungesë të punëtorëve. Në këtë banka, vite më parë ishte i ulur si student. Këtu është kthyer sërish, por tani si profesor. Petrit Rama ka ardhur nga Gjermania për të mbajtur ligjërat para studentëve të Universitetit të Prishtinës. Që 4 vite ai ka lëshuar Kosovën dhe aktualisht është ligjërues në Universitetin e Kaiserslautern, si dhe kandidat për doktoraturë për inxhinieri kompjuterike në shtetin Gjerman. Braktisja e Kosovës nuk ka qenë e lehtë për të, mirë po kushtet e punës e kanë drejtuar tek mundësitë që ofrohen jashtë kufive. Kjo është dallimi është më e madhe me tregun këtu, që universiteti është shumë afër me industrinë, domethënë çka do të ndodh, projekte që ndodhin janë shumë afër njëra tjetrës edhe ka mundësi që ndoshta projekte që zhvillohen në kuadër të universitetit me kanë shumë dobishëm më pas edhe në industrinë e Gjermanisë. Aspekti financiar gjithashtu, domethënë shteti këtu mëna që është nuk e përkrahet shumë sa duhet shkencën. Por në të ardhmen ai shpreson që të kthehet dhe të kontriboj shtetit të tij. Definitivisht nuk jam largu për mos më kthy. Unë mendoj që të ardhmja jamë është këtu në Kosovë. Largimi nga vendi ka menduar edhe Irna Hulaj, e cila është studente në fushën e IT-s, por ajo planifikon që nga Kosova të punoj për ndonjë kompani ndërkombëtare. Para se me fillu studimet, gjithmonë kam menduar që ndoshta vazhdimet për studimet master mi vazhdu jashtë vendit, po tu e po ata shumë mundësi që na ofrohen, sidomos drejtimi joni i IT-s, ka shumë mundësi që edhe me punu remote për vendet jashtme. Madje kërkesat për inxhinieri kompjuterike, sipas profesorit Berim Regja, janë rritur mjaft shumë. Kërkesat për inxhinier janë rritje maramense, ashtu që fakulteti jonë nuk është në gjendje të mbush kërkesat të dura. Por jo vetëm profesionistët e kësaj fushë janë duke lëshuar Kosovën. Një numër i madh i infermierëve kanë migruar për në vendet evropiane për shkak të kushteve të punës. Deri në këtë moment i kemi 630 infermierë dhe profesionistë shëndetësorë që kanë kërkuar që të shkojnë jashtë. Dhe kjo është vetëm një nga numrat që përmend. Për arsye se ky numër është sigurisht është ndikon 100% më i madh. Largimi këtyre profesionistëve ka shkaktuar mungesë të madhe të punëtorëve. Ne kemi pothuajse gati njoftime të përditshme se shumë kompani punëtorë të kualifikuar po ju mungojnë. Merrni me mend ashtu ju them vetëm një informacion që sot e mora, punëtorët e sigurimit fizik që ata duhet të jenë njerëz profesionistë sepse ata duhet të merrni licencën nga Ministria e Punës Brendshme. Tani më në shumë kompani nuk i kanë këto licenca, sepse nuk ka njerëz. Vendin gjithashtu e kanë braktisur edhe një numër i madh i mantelbardhëve. Në shkollën fillore Minduraku në Prishtinë që nga pas lufta, organizohet mësim intensiv për personat që kanë ndërprerë shkollimin për arsye të ndryshme.
Një ndërtuesht edhe Gjevrije Sejdiu, e cila në moshën 54 vjeçare, është duke përfunduar klasën e 8. Për televizionin tonë, ajo ka rrëfyer se si erdhi deri te vendimi për të rinisur shkollimin fillor. Rrugtimin e mbetur në gjysmë më shumë vite më parë po e vazhdon tani. Gjevrije Sejdia nga Ferizaj çdo ditë udhton në Prishtinë për të ndjekur orët mësimore. Edhe pse në moshën 54 vjeçare, ajo tani është në klasën e 8 në shkollën fillore Emin Duraku në kryeqytet. Për të ardhur nga fshati i vjetër i komunës së Ferizajt, asaj duhet i ndroj tre autobus, por kjo gjë nuk ja ndaloi vazhdimin e jetësimit të ëndrrës së saj. Nuk e kam kry shkollën me vakt, tash kum dëgju që janë procedurat për me vazhdu, edhe jam interesu për me kryqet shkollën fillore. Jam e knaqur me stafin e arsimit. Të një për njerë, normal si fillim e kon pak si stres, që shpom pranojnë stafin e arsimur, se shuqet. E për të filluar edhe njëherë shkollën fillore, Sejdia kishte edhe mbështetjen e familjes. Pej familjes s'kam kurfar pëngese. Bile, thminja më kanë thonë, nën vëtë vazhdo, vëtë i shola shneti, i kish shnetin e mirë, vëtë vazhdo, vëtë jena krenar që kena kësë nënë, që mas 50 vjetë, po donë me, edhe me shku në shkullë me arritë diçka, se unë menoj që edhe shkullën e mes me vazhdo. Për kundër vështërsive që ka, asaj nuk i mungon vullneti për të mësuar edhe njëherë gjërat nga e para. Po ndoshta është pak e vështirë, sepse pak musha, pak se unë edhe punaj, është pak e vështirë, po shte shka me bo, me vullnet, po arriki dë sen. Për të gjithë ata të cilët kanë ndërprerë shkollimin, 54 vjeçarja ka një mesazh. Mesazhi është që të vinë ta vazhdojnë shkollën, se vënë nuk o korë. Me orë me vazhdu shkollën se stafi arsimor është shumë i mirë. E përveç Gjevrije Sejdiajt, shkollën fillore ka nisur edhe 10 nxënës të tjerë, të cilët janë mbi moshën 16 vjeçare. Por pavarësisht moshës e angazhimeve që kanë, interesimi tyre për të mësuar është i madh. Na e dim që këta disa janë prind apo nana, të tjerët janë edhe në punë. Na i mirë kuptojmë, por këta janë të përkushtuam për me kryer shkollën edhe janë të rregullt. Nuk mungojnë asnjëherë. Numri nxënësve që kanë ndërprerë mësimin e të cilët janë të interesuar për të rinisur shkollën fillore është në rritje. Interesimi është në rritje për mbarimin e shkollës fillore, veçme as të kandidatëve nga komuna tjera, ku si vjet ke vrejmë një rritje të numrit. Dhe ajo është një lajmë i mirë, sepse njerëz duhet të integrohen në shoqëri dhe thjesht ta kenë një bazë të shkollimit elementar. Në shkollën Emin Duraku, që nga pas lufta organizohet mësim intensiv për personat e interesuar. Ndërko, Liria Ameti është gruaja e vetme telefoniste që punon në brigadën e zjarfekësve në Prishtinë. Ajo është personi parë që u përgjigje telefonatave emergjente që nga viti 1999. Ameti ka rrëfyer për sakrificën që kërkon t'ju përgjigjesh telefonatave emergjente. Çdo herë rri në gatishmëri. Liria Ameti, tash 24 vjet, është personi parë që u përgjigje telefonatave emergjente. E punën e saj në brigadën e zjarfikësve në Prishtinë e bën me përkushtim të plot. Punoj për vitit 1999, që është përfundimi luftës si më punësu, fillova me këtë punë, është punë e mirë, gjithmonë kom punu punën e telefonistës, nuk kom ndryshu kur qa, shumë mirë, kom pas përgroje për familjes shumë, edhe që ajem ka shtidhë me vazhdo ma tutje. Ahmeti është vetëmja punëtore grua e telefonistë këtu, me gjithatë është familiarizuar me ekipin e zjarfikësve. Jemi në shëshni një ekip shumë e mirë, vazhdojmë punoj 12 orë, 12 punoj sot, 12 punoj nesër, mandej 2 ditë pushoj,
edhe jena bu si një familje këto. Por gjatë punës në këtë brigadë, Ahmeti është balafaquar me raste shumë të ndjeshme, të cila thotë se ka ndikuar emocionalisht tek ajo. Shumë ndikon te ne, shumë ndikon, kur marë thirjen dhe më tregoj rastin çfarë e ka, normal që e një njëri e ka një farë, shpirtnisht e njën aton, edhe normal që pak e ki një farë ezitimi, edhe kur të thush e mëllë tyne, shkoni se qërto është rastë ose diçka, e ki aton trupi dridhet. E njën atë shumë është ka emocion të për e ndishëm, të për i rastë. Por nuk janë të pakta rastet kur në qendër thërasin për të bërë shaka. Që tash që të mos fëmija e shkollave, po thirin zë zotin, shalë më buqë kjo u kalë që të u buqë të, që të rastet janë, kotë shkollave zakonisht bujnë ato. Po për masi shumë një të zhurë ma atë, edhe ato e automatikisht të dhinë që të qka nuk është hajgore. Liria kthehet në detyrë nga aty ku informohet për gjendje në teren, pun kjo të cilën e bën me shumë vullnet për gati 24 vite. E shpresa Shala, njëra prej mamive në klinikën e neonatologjisë në Prishtinë, përgjatë vitit 2022 mori pjesë në lindjen e 352 foshnjeve. Ajo rrëfen për lidhjen e saj me profesionin, ndërsa kujton edhe një moment të cilin thotë se nuk mund ta largoj kur nga mendja. Kujdesin ndaj pacientës ajo nuk e sheh veç si detyrë. Shpresa Shala ka 37 vjet që punon si mami. Por për të ky profesion është edhe për te i përgjegjësisë që bartë. Së pari, kur kam qenë në shkollë të mesme, unë atëherë i kam dashtë fëmijët e vegjëlshëm. Edhe gjithmonë kam pas shef më bo mami, për mi prikë gjithmonë herën e për herë të parë mi pas fëmijët në dorë. Dhe më beso që kur vjen koha me lindje nanë, duhet zemra ime re mbi 100. Pulsi e më është në bini qenë. Arsyja e saj është se kam qef që të kryhet puna krejtë në regull edhe të ndahet nana e knaqën me punën time edhe të ndjerim në një fëmi të shëndosh, një të përsa lindur, që vaj i tinat në gëzoj të gjithve. Vetëm gjatë vitit 2022, mamia Shala soli në jetë 352 foshnje. E emocioni që ajo përjeton, thotë se është sikur se të jetë hera e parë. Asnjëherë nuk du mu të rjek për lindjes, sepse shumë e du profesionin. Por ky proces, jo gjithmonë shkon ashtu si shpritet. 57 vjeçarja kujton një moment të cilin thotë se nuk mund të haroj kur. Para 8 viteve ka qenë një rast, një lindje e parë, ajo kishte qenë e sëmur nga zemra, do me thanë kishë pas probleme kardiake, po e kam shef smundjen e vetë. Edhe kur kam marrë me qitën në lindje, në boks, këtu në tavolinë, në shtërzimin e parë, gruja si ka fillu me shtërzu, ka fillu me undru në gjyra e ftyrës, ajo ka qenë, do me thanë, arrest kardiak. Kështu që unë s'ko mujtë me ardhë në veti, mujtë me thanë një javë ditë s'ko mujtë me ardhë në veti, pse ka ndodhë në të ndurët e mija, ajo kishë me ndodhë të gjithë kosh. E në fund, Shala pati edhe një porosi për mamit e reja që e përzgjedhin këtë profesion. Uroj që t'ju shkoj punën barë, uroj që ato të din t'ju përvecojnë pacientet dhe t'ju japin përkrajen maksimale grave. Emantel Bardhët, vitin që lan pas, krye një operacion të rallë të dorës për mes të cilit, ja rikthye në gjendjen që ishte shuplakën e dorës 27 vjeçarit Zeqir Himaj nga Deçani. Rrëfimin e tij të detajuar e ndjekim në materialin në vazhdim. Ky ishte vendi punës i Zeqir Himajt nga Deçani që nga vitit 2006. Por derisa ishte duke punuar të premten e 20-orit në këtë punturi lëndoj rënd dorën. Madje Himaj thuaj se kishtë të amputuar dorën e ti. Me gjithë gjendje në rëndë që kishtë, aja rriti disi të kontaktoj babajnë e ti. E për të mos humbur shumë gjak, dorën e shtrëngoj me rip të pantolonave. Thotë se doli në rrug për të kërkuar ndim, por se asë njëri nga kalimtarët nuk janë dali makinën, anipse dorën e kishtë totalisht të prerë.
Zeqiri thot se undi me fat, ku rastësisht andej kaloi një mik i tij cili dërgoi për në qendrën e mjekësisë familjare në Deçan. U kujdesha edhe për to provozitje, si komunikacioni ngarkum, gjumkohen krejt me vedi edhe shumë i fuqishëm. Pasi mori ndimin e parë në këtë qendër, ai u nis për në spitalin e përgjithshëm në Pej. Jum shku në abolon në Deçan, ma kanë dhonë ndimin e parë, mi kanë dhonë kanila ato, njekësia për qëtësim, ma kanë fshjell dorën edhe më kanë pru për Pej. Për shkak të prirjes së rënd, Hima ishte drejtuar me urgjencë për në qendrën klinike universitare të Kosovës. Aty pas një konsultimi, një ekip i mjekëve kishin vendosur që Hima i t'i nënshtrojë operimit. Dej në operacion, ndi mirë, fuqishëm, dhim ka pak, po jepsha fuqi vetit kuraj më shtetat të aloj. Pas një operacionit të suksesshëm e 16 ditë qëndrimi në ÇKUK, 27 vjeçari duhet ko pas kohë për kontrole të vinë nga Deçani në Prishtinë. Po ja largojnë fashat nga dora për t'ja pastruar plagën. Pas disa jave, Hima i tregon se si është gjendje e dorës e ti. Përmesime më kanë thonë mirë, vara është si që pa të shumë e pasër e mirë, po dorë nuk mu i mendi se alo si ka me nerva të kjep në ato. Hima i tregon edhe momentin kur pas operimit, mjeku ja kumtoj lajmin se operacioni ka pasur sukses. Ku ma ka prek dorën, u gëzua dhe tha, urime ka pështu dora. Ajo ka një gëzim shumë i madh, edhe normali harrova dhimbje të krejt. Për TVN, kirurgu vaskular Lurzim Vokri tregon se në momentin e pranimit, pacienti ka qenë në gjendje të përgjithshme stabile, por në gjendje lokale shumë të rëndë. Me që mosha ishte e re, edhe gjendja përgjithshme stabile, do me thonë, kriterin e partë të energjisë kinetike ka plëcu, të dytin po dora ka nejt një skemi, por fatmirësisht nuk ka nejt pa gjak ma shumë se 6 orë. Atëhere, moshe e re, gjendje, tensioni sistolik ka qenë ma shumë se 90, dhe të shtypja e gjakut. Atëhere, ne vendosëm që me fut salt operacionit, normal në konsultim me ekip kirurgjike. Si pas kirurgut vaskular, në gjitja dorës e pacientit është kryer me sukses, e që brenda disa jave do të realizojnë edhe një qepje të nervave. Kam i bo një qepje të nerva u neurokirurgu dhe unë shpresoj dhe uroj që pacienti shumë shpejt i kthehet brenda 5-6 muajve jetës dhe punës së tij normale. Vokri thotë se një rast të ngjashëm e kam pasur edhe në vitin 2013. Sipas Vokrit, ai pacient është gjallë dhe ka dorën funksionale. 27 vjeçari shpreh falëndërues ndaj ekipit të mjekëve të ÇKUK-s dhe pret që shumë shpejt dora e tij të jetë funksionale. Kjo pasi me këtë punë që bën, mban familjen tetantarshe. Atëherë të ndëruar shikues, kaq kishim për këtë edicion të javës në 30 minuta. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.